Është paraqitur në Komisionin e Veprimtarisë Prodhuese, propozimi i Lëvizjes Socialiste për Integrim për disa shtesa në ligjin e ndryshuar të koncensioneve dhe partneriteteve publike e private. E një nga këto propozimet lidhet me faktin që këto kontrata koncensionare, më të gjata se 4 vjet, të miratohen nga kuvendi. Por ky projekt ligj është parë me skepticizëm nga deputetët socialistë. Ne kemi dy raste konkrete. Kemi shërbimin e skanimit të kontenierve dhe automjeteve, kemi dhe emetimin e pullave fiskale. Të dy këto koncesione kanë kaluar në përmjet parlamentit. Fakti që kemi dy koncesione të cilat kanë kaluar në përmjet parlamentit, a i kanë bërë procedurat, përfitimet, më të mira për qytetarët, apo rasin konkret për biznesmenë shqiptarë? Ky shqetësim për Petrit Vasilin ka qenë edhe në kohën kur partia aktuale në pushtet ka qenë në opozit. Deputet të opozitës së djeshme kanë ngrituar me shumë drejt majorancën e shkuar, që pse një pjesë e mirë e koncesioneve nuk vinin në parlament, dhe njëri prej tyre apo një apo dy prej tyre kanë kaluar në parlament. Unë besoj që ky sugjerim, kjo kritike e bërë dje, merë një përgjigje sot. Si pas draftit, çdo koncesion duhet të marë miratimin e Ministrisë e Financave dhe Avokaturës e Shtetit. Si pas Petrit Vasilit, kjo nismë do të cilë përmirësime në këtë proces, duke rritur transparencën e kontratave të nënshkruara. Se në pëlqen apo nuk në pëlqen ne, që krye e çështje debati politik janë koncesionet, një politik në një vëndin është vetëm Shqipëri. Çekoni po të doni politikën e gjithë vëndeve fqinje ku doni, në rrasë e keni që çështja themelore nga çështjet që ha 90% kohës politikës janë koncesionet, nuk keni asë në Balkan, asë gjikundi. Atëre kjo çështje kërkoni përgjigje. Ndaj këse çështje ne jemi këthyre e kemi rri këthyre, kemi rri parë dhe ne si majorantë koncesionet. Shpesh Fondi Monetar Ndërkombëtar ka komentuar koncesionet që jepen nga qeveria, duke i quajtur ato si një burim rrisjesh që mund të ketë për ekonominë e vendit tonë.